cika hi Lili e Kundrejt edhe Jom Step. Lil, a ju pengojnë barcoletat me Chuck Norrisin dhe krahasimet që i bojnë? Parë shumë rënd, s'ka kudzu nona me Lind Halilin. Kishe pranu me Lujt Nudo, që më parashtroj pyqe. Oshtë si me, sa do pak si me parashiku që ka me ndollë diçka një virus tash ditë të sotme. Na nuk kena mujtë me marrë pare për shtetit, se ju kanë hyja ty në për telefona, darka, dreka. Këtë në dhe në ditë kena me hongë buke dhe asfalt. Po e të shmimi në Oskar, kur keni me si? Po nëse smuj, sa t'jam gjallë lone dhe merita, në qofë se smundemi, ja kum lana manet djali të oltit, ata e kanë klapën e vetë dhe si cilë gjitho vjetë i dhonë projekte njëri tjetrit. Shkojnë mas dore dhe për që ta dhe s'po ka sukses. Si jemi të knaqëm për shka kjo punër, o kjo u qu, kjo rëzu, kjo shkaja i bëj, kjo se bëj, se vëtëj, se këtëj, se bëj. I tha, ti keme qenë presidenti Kosovës, edhe prej aty ka fillur gjithë shka.